Kjo fundjavë do të jetë tipike vere me temperaturat të larta dhe intervalet të gjata me diell. Dominim të këtjelimeve, intervalet i gjata me diell, dominante do të jenë urtësiren përëndimore, ndërsa në zonat malore e paserot këtë kalimet e lera të pransirave, ku ditën e diell në zonat veri lindore do të krijojë mundësira për momentet të pakta me pika shiu, por që do të jenë zona shumë të izolora dhe do të jenë mjaft të përkohshme. Sipas parashikimeve të sinoptikanëve, temperatura do të vijojnë të rriten gjatë fundjavës, duke kapur edhe vlera 36 gradë Celsius në disa qytete. Edhe për gjatë fundjavës parashikohet të kemi rritje të temperaturave tij, duke bërë që maksimumet ditën e shtunëdhjetë vlerës 34 gradë Celsius, ditën e dhjetë do të kemi maksimume 35 apo 36 gradë Celsius të regjistruara këto në qytete si Elbasani, Berati apo Gjirokastra. Disi më të freskëta po themi do të jenë në kryeqyteti Shkodër, apo do të kemi temperatura rreth vlerës 34 gradë Celsius. Via Bregdetare nga ana tjetër do të ketë temperatura të ajrit nga 31 deri në 33 gradë Celsius në orët e mesditës. Edhe java e ardhshme parashikohet të jetë nxehtë, sipas sinoptikanëve, gjysma e parë e muajit qershor nuk pritet të ketë rreshtje.